Një iri humbi jetën ditën e martë në qytetin e Durrësit, dërsa punonte në një pikë gomisterie. Shpërthimi i një gome kamioni, gjatë punës mësohet se ka plagosur punonjësin i cili ka ndëruar jetë. Më datën 6/7/2021, rreth orës 8:50 në lagjen 14 fraksion 1 në Kënet, në ambientet e një gomisterie, duke rrugulluar një gom të një kamioni i cili ka shpërthyer, është lënduar shtetasi me inicialet RT, 20 vjeç, punonjës, i cili si pasojë plagëve ka ndëruar jetë, tha policia në një njoftim zyrtar para prak. Grupi hetimor mësohet se po punon sipas policisë për zbardhjen e plotë të rrethanave të kësaj ngjarje.